rruga industriale ka mbetur e pambaruar dhe mbushur me gropa, duke krijuar vështirësi të mëdha për shoferët që kalojnë çdo ditë këtë rrugë. Gjendja e rrugës po ndikon në dëmtimin e automjeteve, çka po rrit shqetësimin e banorëve dhe drejtuesve të automjeteve për kostën dhe sigurinë e qarkullimit. Për shumë prej tyre, kalimi në këtë rrugë nuk është më një udhtim i zakonshëm për një burim stresi të përditshëm. Rruga ka kohë që është e prishun, gropa ka në pin fillim të rrugës njërë të bashkimi rrugës ku banët me fshatin Qerkezët, ja? Ka kjo situatë është ka 3 vite, pa. Po, këtu llogaritë si zonë industriale, po në fakt vetëm se zonë industriale nuk mundesh t'i thush, se rruga është në gjendje të mjerueshme. Rruga kryesore, po duhet pas parasysh edhe rrugë tansore që janë, që shkojnë njërë të punëtorit, po, janë pa asfalt, pa bekatona, pa me një fjalë, janë shumë keqë. Po, po ju dëmtojnë veturat? Shkaku i me gropave. Normal që dëmtohen. Po nuk na pit kusha ju dëmtohen. Po sa herë në ditë e kaloni këtë rrugë? Unë për vete se këtu punoj, mas pakti 4 herë në ditë. Me këto gropa? Po. U baj apel këshiltarëve tonë komunë dhe kretarit komunës, që të marrin masa, të paktën të mbushin gropat që janë, në qëse nuk mund të asfaltohet, të mbushin gropat e rrugës. Pa. Katastrofë që 500 euro kërën duhet me dreqë. 500! Zonë industriale, mos me investu, e që une nuk jam... Edhe këtë poplë shqiptarë ma shumë të ka rrugën. Pa. Shumë është katastrofë, inshallah Zotit, vinë gjindë e meq me ftilojnë këtë mundë. Se këshera, beshefë. 500 euro është i kërën du të me ndrejqë, që në mas njëse kam e shumë e regisru, pe e bon që ishtë du së në qërë. Për që shë në pëngojnë, në du më në rruga me mirë, du që më orë kësume më bërë shemë, të natë jemi parë rrugë që shionë, e si sene. Se atë vina, këto kina të loshe me grupa, më shdëni. A ju kanë du që të prishet vetura? Kanë du, këmë prish fel, në ne këmë regullu këtë më shdëni, kanë mërë ma te për se që na morë në Kosovë, e si sene. Maltretime. Po në Kosovë, që shpojnë duko rrugët në krasim me këto teme? Në Kosovë jenë shumë atë mira se këto. Shumë, jo që jam i Kosovës, po jenë më të mira. Jo eshin edhe vetë e vizitën i Kosovën. Kryesoria nuk është mirë. Është ma mirë më mund me investu pak ma shumë në rrugë, si se në ku jetoj njerëzit. Në ke shtetë, gjithë shka pengonë. Je veç gropët. Të gropa janë pimë pimë shqivu slavijen. Edhe kush nuk merë mosa këto ne. Nuk janë regulua. Ja. Pa, ju kanë duhet që të prishet vetura, shka ku i këte po, në gropët? Po, shdo të remuj që ndrojmi këta, shë e thojnë të amortizere, gumice. Shkaku i gropave, a? Shkaku i gropave, këta në zonë industriale. Aha. Vimi shpesh. Edhe rruga katastrofë. Rruga që shpesh e fnive. Diskriminum të naunt. Nuk merë masa kërkush. Mirë jo, për s'kemi shumë e bo. Takë së t'i paguimi. Një registrim e kërët ma 300 euro. Defekte kemi të ujse gjdo ditë për kësaj rruga. Kërkesat për një ndërhyrje të menjëhershme nga autoritetet janë të forta me shpresën për të rikthyer sigurinë dhe lehtësinë e lëvizjes. Banorët apelojnë që zërat e tyre të dëgjohen dhe të merren mosa për të përmirësuar kushtet e kësaj rruge.